Alhamdulillah, wa kafa, wa sallallahu, wa sallam, wa baraka, ala Mustafa, wa alihi, wa sahbihi, wa man wala. Falëndimin të nësita, ku me Allah subhanahu wa ta'ala, dhe ati për gjurëm që të ravdrej dhe të begoj dërgunë e ti Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, familjen, shokët dhe gjithë umetin e ti të vëzgjithë. Të ndohë lezër, njerëzit në këtë jetë, se cili e ka një ngjarje të mëvesishme. E ka një ngjarje e cila është unike e ti që dallon për tjerëve. Po edhe përcaktimet e njerëzve në kulturat e tyne, në fetë e tyne, në qytetrimet e tyne, shumë të rasti janë unike që dallojnë edhe janë të mëvesishme prej tjerëve. Mirë po jo rallëherë, edhe në shumë gjona, njerëzit kanë vlera të përbashkëta. Njerëzit, edhe pse mundën mu konë të ndomë në mënyrë të veçantë secili me një përcaktim, megjithatë ka diçka të përbashkët e këtë feve, diçka e përbashkët e këtë kulturave, diçka e përbashkët e këtë përdheve kulturore kështu me radhë. Është një vlerë konsensuale që kisha pas dëshirë të jetë piknisja e kësaj trajtese, edhe për këtu me dalë të një mesazh që realisht që aty është i fshehur ajo pjesa më thelbësore e kësaj trajtese, është një vlerë konsensuale, besoj jo këtë pajtonu, nuk ka nevojë me nxjerr në diskutim a pajton apo jo, për arsye se është domthonë këtë njerëz janë pajtimit, pa më parasysh fetë kështu me radhë. Po unë po duk që këtë vlerë konsensuale me u referu një poetit arab i cili thotë kështu. Thot, "Walam ara fi uyubin nasi shay'an ka naqsil qadirin ala at-tamam." Thot, nuk kom pa tek njerëzit tmet më të madhe, mangësi më të madhe, se sa kur munën me e bë një sen komplet, mirë po e lajnë të mangët. Keni vëmendje? Thot, nuk kom pa tmet më të madhe të njerëz, se sa kur kanë mundësi një sen me e përkry, me e bë në plotësi, me bë çysh duhet, e ata e lojnë të mangët. Se për shembull njëri e lë mangët se s'ka mundësi, është në rregull. Ose e lë mangët se s'di, e kuptueshme. Amo ki mundësi me bë një sen në mënyrë të përkryme. Ki mundësi me bë një sen çysh duhet, apo këtë njerëzit kishin me pyet, po pse bën çysh duhet? Apo është e natyrshme me vet, pse vëlla se bën? Përderisa domethënën po të mundësi. Ajo që kam frikë në vëllezër, është se na shpesh, e sidomos në fetari, e lami fetarin mangët, a kena mundësi me bo komplet. Na e kena namazin të mangët, ani pse mumi me bo ma mirë. Na bot kuptimet fetare e kena të mangëta, ani pse dimi mi bo ma mirë. Apo është e qartë? Mirë po, tash pe eliminojmë mundësin që na s'pe bomi tamam, sepse s'kena mundësi. Po pajtomu që kena mundësi. Na kena mundësi mu konë ma devotshëm. Na kena mundësi mu konë ma të përkushtum. Na kena mundësi këtë dhatë. A mo këtë po pajtomu që sina që ty. Atëherë, mas shpesh, a di çfarë ndodh vllazni? Shpesh ndodh nuk e di që duhet, edhe nuk e di çysh duhet. Domethënë, thotë dikush pse s'pe ban komplet, thotë se pas na di që çështu duhet. Apo? Ose nuk e kom ditë çysh duhet me realizu. A është e qartë? Para se me dalë në temën bosh që e kena, po do mi marr dy shembull për me mujt me kuptu. Për shembull, na si musliman e dimi që duhet, edhe e dimi çysh duhet, është një koncept islam quhet me përcjell të keqen me të mirë. Domethënë, na kur të bëmi gjunoje, shka e dimi, na e dimi që duhet me bëj istighfar, apo? Kur të bëmi gabime, e dimi që duhet me bë tobe. Edhe një diçka tjetër është. Çka është e tjetra? E shënon Imam Tirmidhiu dhe vetë ai e vlerëson hadithin për Hasan për Abu Dharrit, pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka thonë: "Wa atbi sayyi'at al-hasana tamhuha." Thot kur ta bësh një të keqe, ki gabu, insan, ki gabu, mundo më njëherë me bëni sevap. Thot tamhuha, çu ky sevapi e fshin të keqen. Tash, ndërkohë që un po foli kujto për shembull 10 gjunat e fundit, mas gjunajt ai e çu enkas me bëni ibadet, shkaku që kiron mëkat. Shumë mund të më përgjigje, po se pas na ditë që duhet. A është qartë? Se pas na ditë që duhet. Qysh kanë një pendim i plot, i kompletum, me bëj istighfar, mu pendu, po plus edhe me viju gabimin me një sevap. Tash i bie që e para nuk e kena ditë që duhet, e dyta nuk e dimi çysh duhet. Nuk e dimi çysh duhet. Për kësaj Allah subhanahu wa taala kur i lëvdon njerëzit e mirë, mes tjera thot: "Walladhina idha fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum dhakaru Allah fastaghfiru li dhunubihim." Njerëz të mirë dikush janë ata të cilët edhe kur bin gjuna, i ka mujt shejtani kanë ra, me të rën, me njerë i kujtohet Allahu, edhe bëjnë istighfar edhe i mojment Allah. Domthon ky, me njerë mas të keqës këfillet. Me njerë mas të keqës e bani sevap, me njerë mas të gabimit e bani ibadet, që me vërtetu distancimin e tij prej mëkatit. Se shpesh ndoshta na me xhu, thojmë, Allah na fal. Ose gabova, Allah më fal. Me po nuk e kena vërtetuar shumë. Një prej formave të vërtetimit është
me e bë mas mëkatit, domethënë një vepër të mirë që domethënë e vërteton. E ka përmendur dikush prej selefit, saktësisht Shuais el-Adawi, thotë që engjulli që është në anën e djathtë e dominon engjëllin që është në anën e majt. Edhe kur robi gabon, edhe bën ai gjuna, engjulli anës së djathtë i thot la ta'jal la'allahu ya'mal hasana. Thot mos u gut mja shkryt. Se nashta e bën ai sevap. Nashta e bën domthonë ai sevap, mos u gut mja shkrytën, domthonë gjunat. Pse morëm këtë shembull? E bëhet që donjëherë neve na nuk e bëmë një punë komplet se as se kena ditë që duhet, as se kena ditë ç'është duhet. Hajde për marrë një shembull tjetër para se më hintem. Për shembull, a e dimi na që në fetari duhet, edhe a e dimi ai na sigurt se ç'është duhet me jetësu një koncept që quhet balancimi mes frikës edhe shpresës. Domethënë Allahu subhanahu wa taala në një mori të madhe a jetësh kur i livdon besimtar të vërtet, edhe kur ka thonë çysh mohat feja, edhe çysh ndërtohet ibadeti, edhe çysh ndërtohet rrugtimi drejt Allahut, e përmend që duhet me u bë balanci mes frikës dhe shpresës. Dikun të kap më shumë frikë, duhesh me balancu me shpresë. Dikun të kap më shumë shpresa, duhesh me balancu me frikë. Për shembull, shumë njerëz që na i ftomi mu udhëzuami këtu Allahut, ato thonë na jena njerëz të mirë, apo kanë shpresë të madhe që Allah i fal. Këtë shpresë kanë më shumë se sa duhet. Ti duhet më unimu me frikë. Thonë, ki frikë që për gjunat e tua mund të shkosh në xhenem? Ose dikush e ka tepruar me frikë derisa thotë pa i në xhenem sa smujna me kështu. Duhet me i pak aty mula pastaj me don në xhenet. Edhe ky e ka tepruar me frikë. Na duhet me ja balancu sikur se përmend Allah subhanahu wa taala, yad'un rabbahum khawfan wa tama'a. Muslimanët e vërtet e lusin Allahun me frikë edhe me shpresë. Me frikë edhe me shpresë. Çish i bën me frikë edhe me shpresë? Për shembull, je të bën ibadet. E falem për shembull në namazin e Yasis. A është vepër e mirë? Po. A kena shpresë tek Allahu? Po, më duhet me pas edhe frikë që s'ne ka pranuar Allahu. Duhet me pas edhe frikë që nashta dikon e kena prish kontratën me Allahun, Allahu s'ne pranon këtë vepër. Ose e kena bën një gjuna dhe i kena kërku falje Allahut subhanahu wa taala. Teksa i kena kërku falje Allahut taala, duhet me pas sa shpresë që na i fal, po me pas frikë se nashta s'na i fal edhe mund më ndëshku ditën e gjykimit kur dami para Allahut subhanahu wa taala. Kështu që kjo koncepti hyrës i kësaj ligjërate, domethënë, pse nuk po e bën që poezia e parë, apo nuk po më të metet njerëzit se sa kur mundën nisen me bë tamam e lojnë mangët. Pse shumë punë e kena lënë mangët? Sepse unë konsideroj të ndërë vëllezër, na nuk dim. Na udhëzohemi edhe na mamu me çato emocione të udhëzimit. Na himi ka dera e xhamisë edhe mendojmë se me çato udhëzimin me do ndjenja të mira e me një atmosferë të Ramazanit me çatë momi feja ndomhon tani jetë. Nuk është e vërtetë. Ajo mundet me të majtë një periudhë. Emocioni i një ligjërate të mirë mundet me të majtë një javë. Ose një bot kuptim ani domethënie e mirë që kingu mundën ndoshta me ta ndresh një disponim për një periudhë caktuar. Por me të majtë gat, të ma kush, ma ilmi, duhet me ditë. Duhet me ditë çka duhet, edhe duhet me ditë domethënën çish duhet për me mujt me ardh te Allahu subhanahu wa taala e aq më tepër. Që kjo është që na me folsonte, që duhet, edhe çish duhet, nuk është apo do apo nuk po do. Është që duhet edhe kimu mor llogari. Është duhet edhe nëse nuk realizohet kimu gjujnë në xhenem. Është duhet e që nëse nuk bie çysh e ka kruar Allahu subhanahu wa taala, mundet Allahu te bareke ve taala domethënë me ta gjujt, domethënë për fytyre e sidomos kisha pas dëshim me analizoni vërejti këtu. Shumë musliman, vllaznit kësaj gjenerate, e kanë një kurth prej kurthave të shejtanit që jo vetëm që të rrezikon mos me përparu fetarisht. Të rrezikon atë çat fetari Allahu mos me ta pranu. Çka ndodh? Shkaku që ju rrethonu prej njerëzve xahila, shkaku që rrethonu prej njerëzve që nuk e njohin Allahun, shpesh tu krahasu me rreth i thonë shumë mirë jam. Këta çish janë shumë mirë jam. Ose shkaku tu e krahasu vetëm çish je kon, thonë unë çish jam kon, shumë mirë jam. Kjo a dy çibe. Bollbe ka Allahu, pse unë më bë më shumë. Çështu nuk komunikohet me Allahun. Ti e rob. Ti më i bë veprat e këtij bive të Ademit, ti apo dush më thonë kur gjos kom bë sa u dashtun për Allahun subhanahu wa taala. Po pse na nuk e bëmi komplet? Se shpesh nuk e dimi ç'ish duhet, edhe nuk e dimi domethënën që duhet, ndaj ndër vëllezër, kisha pas dëshirë me qenë shumë i drejtë për drejt. Ligjata e sotme është, sikur që e kanë propozuar vllaznit që e kanë organizuar, dija edhe shtimi i devotshmërisë. Domthon kur na e menomi devotshmërinë, çka menomi një përkushtim, një takvallëk, ibadet, namaz i natës, apo keq kjo. Po që kjo nuk bëhet pa dije. Mund ki dije, ki themele të forta të fetarisë, ki dije, ki stabilitet. Për shembull dikush thotë, elhamdulillah përmirësona ndersës po më shlojnë si shpejt. Pse do mund të shlon shpejt materiali i dopt, materiali pa mjaftueshëm, me bë me pas material më shumë, me pas dije më shumë, shlon çat shpejt. Pse na e dimi këtë rregull për çështjet e tjera jashtë fesë. Veç kur vimi te feja nuk e kuptomi që mos investimi mjaftueshëm nuk kupton edhe
domethënë dështim të shpejtë, domethënë rrugtimin tan drejt Allah subhanahu wa taala, ndaj nuk mjafton veç me dasht, po duhet edhe me ditë. E të kjo dashmja, na shpesh domethënë tu dash me kallëzu se na e dojmë hakun, e dojmë sunetin, e dojmë të vërtetën, e dojmë xhamin, e dojmë ibadetin, mendojmë se çdo e kena kry punën, na veç na tu dash, jo. Duhet me dash dhe duhet me ditë. Duhet me dash edhe duhet me ditë. Për shembull, me bë me nxjerrën atash në pyetësor. Sa që tu e dimi definicionin e devotshmërisë. Allah subhanahu wa taala devotshmërinë e ka bë farz. Në Kur'an është qartë, urdhëresat e Allahut që duni më kon devotshëm janë urdhëresa të qarta. Sa që tu e dimi çka i bet devotshmëria. Po na nëse sina të sigurt çka i bet devotshmëria, çim e sigurt që mundi me realizu devotshmërinë. Ti nëse nuk e di çka i bë, çish ki me realizu, çish ki me mujt me jetësu, domethënë çka është domethënë devotshmëria. Për arsye, merrni si rregull të përgjithshëm ndër vëllezër. Rregull të përgjithshëm në jetë. Nuk ka fetari më të mangët. Sikur që poezia që njerëzit e lojnë vetë, qëllimisht e lojnë mangët. Nuk ka fetari më të mangët se një fetari e cila ndërtohet pa dije. Fetari e cila thjesht në emocion, thjesht ndoshta në rreth, jam ullzu, kom hin rreth dhe vllaznive të mirë, ose do fetari për shembull e kena hekën çefin e haramit tash i kena kthy xhamis, apo kjo s'u ndërtu mbi dije, mbi njohjen e Allahut. Nuk ka fetari më të mangët se fetaria që është ndërtuar me pa dije, edhe nuk ka dije më të mangët, dija e cila nuk bën devotshëm. Dija e cila nuk bën më të përkushtuar ndaj Allahut te bareke o taala, kështu që këto dyja, dija ta shton devotshmërinë. Edhe devotshmëria ta shton dijen, këtu shkojnë në mënyrë, domethënë reciproke, dhe këtë na e vëmë re për shembull te një lutje që ka bëu pejgamberi sallallahu alajhi wasallam. E shohim Imam Tirmidhiu. Shalmoi thotë hadithi sahih Abu Huraira, ka thënë pejgamberi thotë kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul Allahumma anfa'ni bima 'allamtani. Ka thënë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam në lutjet e tij, ka thënë o Zot, më bëj dobi me atë çka më ke mësu. Ma ke mësuar diçka, ma mundson mja po hajrin. Mja po hajrin çka? Në dynjë? Në pasuni? Në çka mundesh mja po hajrin dijes Kuranit të Sunetit më shumë se sa? Në devotshmëri. E pastaj thot i dërguar Allah sallallahu alaihi wasallam, "U'allimni ma yanfa'uni", edhe mësoma çka më bën dobi. Mësoma çka më bën dobi, domthonë devotshmërinë time edhe përkushtimin tim te Allah subhanahu wa taala, "Wa zidni ilma", edhe shto ma dijen. Na dijen e shtomi thjesht vetë informacione. Na dijen e shtomi vetë se për mu fry. Na dijen e shtomi vetë nga kurreshtja për mos me ditë, do të thjesht me ashtu kurreshtje. Për shembull, na mësojmë jetën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Veç nga kurreshtja me ditë kur ka duruar, kur s'ka duruar. Jo, na shtomi dijen për jetën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam për me pa çysh duhet na me jetu, na që domthonë kena shembulltyr pejgamberin sallallahu alaihi wasallam e kështu me radhë. Kështu që ju udhëzua dhe kthy kafeja alhamdulillah të lumt, më po tash dush mi përvel krat, mi përvesh mangët edhe me mësu. Domthonë, edhe nëse udhëzimi ka ndodhur vonë, edhe nëse koxha do vjetë anezi ullzu. Ose mos me konsideru këtë ligjat me thonë që këta të rritni të angojnë këtë dërë. Jo, domthonë kjo vlen për krejt. Domthonë ju ullzu, tash përveshi mëngët, përvjeli kratë, merë mëso. Merë mëso që shmu koni devotshëm, merë mëso që shmi përsos farzët, merë mëso që shmu bogati mu taku me Allahun, merë mëso që shmu rujti haramit, merë mëso që shmu me pastru zemrën, merë mëso që shmu adhuru Allahun subhanahu wa taala nëpërmjet adhurimeve të zemrës, adhurimeve të gjymtyre e kështu me radhë. Kështu që çish mundesh me nejt në këtë udhë, mundesh me nejt në këtë udhë vetëm, domethënë me ilm, thot Allah subhanahu. Yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Ata të cilët mesin tuaj janë njerëz të imanit, edhe të ilmit, Allahu i ngrit në shumë drejtë. Çi kish mi komentuar çka? Allahu i jep shumë shkallë. Një herë është musliman, edhe ka dije, është shumë shkallë më lart. Shumë shkallë më lart çka? Çka në më lart? A keni gjetë ju një ajet kuranor kur Allah i livdon njerëzit në shkallat e pasunisë? Një ajet. Ku Allah i livdon njerëzit, këta janë zotit se këta kanë ditë me bë parë. A ka një ajet kështu? S'ka, se kjo nuk është diskurs kuranor. A keni për shembull një ajet kur Allah për shembull e ngrit pazarin e garës së njerëzve që janë lidhur me Allahun, pazar të autoritetit, të famës? Atëra për shkallë të fol Allah derajat. Çka janë këtu derajatët? Çka janë këtu shkallët? Janë shkallët e devotshmërisë. Domthon ata të cilët dikush më thon, jo, s'tu fol Allah për shkallët e xhenetit. Po shkallët e xhenetit janë rezultati i shkallëve dynjas. Shkallët e xhenetit janë rezultati i shkallëve dynjas. Më ngritësh që tu në dynjë me ilm, ngritësh në devotshmëri. Si ngritësh në devotshmëri, ki mund ngritën në xhenetin Allahut subhanahu wa taala. Ndaj, kush e ka shkallën më të lartë të shijimit fetaris? Kush e nin shije ibadetit? Kush ka më shumë ilm? Kush është më stabil? Çaj që ka më shumë ilm.
Kush është në garë, për shembull, që tu elhamdulillah keti të udhëzum. A më nuk jeni këtë tu ngaj ditën anë për davet. Apo? Kush do të ngajt më shumë për davet? Ngan çaj ka më shumë elëm. Pse ai di çfarë sevapi, di çai bet, domethënë më udhëzu dikush durrët e tua. Domethënë ai nesër mas udhëzimit ta 50 vjet falet. 50 vjet ka 5 vakte në ditë. Në një ymër joti plusësh, vetë se je bos ti sebeb. Domthon ky ka ditë. Ky e ka ditë që shka i bë për çata e ka bu. Ky e ka ditë për çata kjo tu garute që tu sevapi. Domethënë, ndash për garë, ndash për shije, ndash për stabilitet, ndash për qëndrueshmëri, ndash për kushtim në shkallë të lartë janë vetë çata që kanë ilëm. Çata që kanë mësu. Çata që i kanë nejt hazard domthon dituris, e kjo nuk bëhet domthon pa duri. Ndaj pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, sikur se shojmë Imam Muhamedi, Sheikh Shuaib thotë që hadithi është sahih për Muawiyes radhiyallahu anhu, ka thënë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, "Me yuridillahu bihi khairan yufaqihu fi din." Kuna ja do Allahu hajrin, jam son fejen. Kuna ja do Allahu hajrin, jam son fejen. Çish mundesh me kuptu ma thjesht këtë si hadith? Por mos më e lën këtë mohabet e thjesht është një mrekulli hynore. Allah do edhe u kry kjo punë. Jo. Ti a do xhenetin? Po. Nëse Allah ta do ty xhenetin, ta mëson veprën që të çon xhenet. Nëse ty Allah ta do hajrin, ta mëson çish me rujt hajrin që të çon xhenet. Se kanë erti a disa njerëz që tu e kena qof në këtë vend ose në vende të tjera, hajrin para neve e kanë ditë. Para neve janë kontrollzum. Tash janë xhaila. Pse? Se ai se ka ditë udhën çish me mujt me rujt këtë udhën. Që i bie Allah nuk ja ka dash hajrin. Allahu nuk ja ka dash hajrin përderisa nuk ja ka mësuar me rujtën, domethënë udhëzimin, thot Allah subhana, "Qul hal yastawi alladhina ya'lamuna wal ladhina la ya'lamun?" Thuaj, a mundu mu bë baraz? A mundu mu barazu? A mundu mu kon njëjt? Ata që dinë, ata që s'dinë? Mon, çka mos mu bë baraz? Çka mos mu barazu? Në respekt, në nderim, nuk ka të fol Allahu për këtë. Allahu të fol nuk mund mu barazu. Ky ka çetër feje, ky ka çetër. Ky ka çetër përkushtim, ky ka çetër. Ky ka çetër fetari, ky ka çetër. Ky ka çetër bindje, ky ka çetër siguri, ky ka çetër shijim. Ky ka domethënë tjetër shkaku domethënë i diturisë, thotë Ibn Qayyim rahimullah. Kur thot Allahu, a barazohen ata që dinë me ata që s'dinë, thotë është e barabar sikur sa ajeti kuranor kur thot Allahu, la yastawi ashabun nari wa ashabul janna. Nuk barazohen xhenetlit me xhenemlit. Tash për neve është këtë ditën, a mund të më kon njëjtë njëri shajin xhenet edhe njëri shajin xhenem, a njëjtë? Po çysh nuk kon njëjtë aty as këtu nuk kon njëjtë. Njosha dhe njosha s'de. Një vëlla musliman që i rri hazër elmit, edhe një tjetër i cili domthon nuk i rri, sepse ky shkaku që nuk i rri hazër elmit, ky ka me shkel shpesh në farze, ky ka me ra shpesh në harame. Ky shpesh ka më gjit para një joshjes, s'dim, s'ka vegla ky mu ballafaqume, atë joshje edhe mundet me përfunu në harame. Ndaj thot Imam Kurtubi, thot te çka ajeti, që po thot Allahu, nuk barazohet ai çka dhe ai çka s'de, thot është sikur se më thon, nuk barazohet gjunaçari me njërin e devotshëm. Nuk barazohet gjunaçari. A mundesh më kanë një njeri që sonte është mëkate, i barabart me njërin i cili ka fal namaz me xhamat apo të ngudesh. Nuk mund të barazu. E po ç'nuk mund të më barazu edhe ai që di, edhe ai i cili domethënë nuk di që i bie me padjeni, je i predispozuar me hum devotshmërinë. Sa dush qef me pas, më koni devotshëm si mos desh, ki marr dikun me prish. Ki marr dikun me prish. Për arsye kena musliman kur si ka ik namazi në kohë. Kena musliman janë rrit me udhëzim. Kena musliman familjarisht janë të udhëzum. Kur i ka ardhur me zgjenu biznesin, joshja e madhe me mor kredi, s'ka ditë me ballafaqua dhe ka rënë mëkat madh. Edhe ju ka prish devotshmëria, se është për mëkatet të mëdha. Ajo është për mëkatet të mëdha, tani jo arsyetime, jo interpretime, ç'të mohabet. Veç na tu vol, baza ku e problemit? Baza e problemit është që ky sukonën i furnizuar mjaftueshëm me dije, por me mujt domthon me rujtën devotshmërinë se ne ka fituar ndoshta, domethënë shumë herët, ndaj Allahu subhanahu wa taala inna ma yakhsha Allah min ibadihi ulama, prej robëve të Allahut që janë punime, që janë devotshëm te Allahut, janë ata që dinë. Janë ata që dinë se veç ky e di ku do të munon. Veç ky e di sa do të më përkushtu, veç ky e di se sa ja vlen, edhe veç ky e di se sa do të më punu për mos më. Ibn Qayyim rahimullah kur e thjeshton Hasan al-Basriu, kur e thjeshton çeket, i thot dikush ç'kjo çndrimi joti, ç'kjo shpjegimi joti, ç'to përcaktimet e tua, thot nuk janë përcaktimet ose mendimet e njerëzve të dishëm. Ai thot rahimullah, thot ti njerëz të dishëm ai ki po? Domthon kur po thon njëri i dishëm, a di çka i bëj i dishëm? A është puna thjesht kush e ka një kualifikim? I thot az-zahidu fi dunya, i dishëm o çaj shka nuk e mund dynjoja. Çaj është i dishëm. Sa e di sa vlen dynjoja që për dynjë me prish fenë vet. E dyta thot ar-raghibu fil akhirah, ai që ka syt ka ahireti. E ka pas sa ka kjo dynjë dhe ku do të me pas pazarin. Al-basiru bi amri dinihi. Ai që ka syt qel me ditë se sa vlen edhe çish do të me majt fenë vet. Thot al-mudawimu ala ibadati rabbih, edhe ai i cili domthon i rri ibadetit hazër.
Jo i rri ibadetit veç kur e nxeh dikush, veç kur e motivon dikush. Ai ka ibadetin, domethënë në projekt të përjetshëm, domethënë të jetës së tij. Ndër vëllezër, por me thjeshtësu çibe, mu të shtu dia, mu të shtu devotshmëria, po do më marr dy shembuj, këtë çka fola deri tash është thjesht hyrje, që ky shembulli, që ta dy shembuj besoj ja u thjeshtojnë temën. Domethënë, a njohmi na kit Allahun? A njohmi Allahun azh. Po atëherë pse si na të njëjtë devotshëm? Se filan vllai, domthon këtë ditën e kon të kshyrën mos të ikë namazi pikos. E filonit heri hik, heri ban dy vakte bashk, herë e zën autostradë në vend pa përshtatshëm ku diçka. Pse si na, e njohmi këtë Allahun? A jena këtë musliman? Pse nuk e kena të njëjtën devotshmëri? Se nuk e kena të njëjtën njohje për Allahun subhanahu wa taala. Po do më marrni shembull, shembulli i parë dhe i dytë edhe për përmbyllim. Shembulli i parë është dija për madhështinë e Allahut ta shton devotshmërinë. Dija për madhështinë e Allahut, sa i madh është Allahu, ta shton devotshmërinë. Thot Allah subhanahu: "Wa ma qadarullaha haqqa qadri." Njerëz nuk e kanë vlerësuar Allahun çish do. Kur folin për Allahun, sikur mos më kon të fol për Zot. Çfarë do të thonë e bin thjesht këtë punë. E tash kur do me kallzu Allah, çish do të më menu ju Allahun? Thot wal ardu jami'an qabdatuhu yawm al-qiyamah. Thot a dini se toka në ditën e gjykimit është ngrushtin e Allahut. Po shefni çket globin, çket krijesë të madhe, që kjo krijesë është ngrushtin e Allahut në ditën e gjykimit. Sa i madh është ai Zot? Sa i madh është ai Zot që ti domethënë e thën urdhrin e tij për një urdhres të punëdhënësit. Ose sa i madh është ai Zot që ja thën urdhrin për një çeftonin, për një çeft familjes, ku diun çka. Thot wal ardu jami'an qabdatuhu yawm al-qiyamah, kay tokën e ka ngrush ditën e gjykimit, was samawati matwiyatun bi yamini, dhe me dorën e tij të djathtë i palon qiejt. E të një fjallën palim, sikur se kur palon letrat. Kur palon letrat që mshtjellën. Apo? Allah e përdor që këtë nësion, që në ditën e gjykimit, Allah subhanahu wa taala çto qej, 7 ka qej, i merr i palon me një dorë. Sa i madh është kjo Allah? E pastaj na me thonë, e çka devotshmëria? Devotshmëria është me ju bind Allahut në farzet e tij, edhe me ju bind Allahut mëkate, mu largu pi mëkate. Ajo çka devotshmëria? Po çysh shkon menja ty me shkel në farz? Kur e di që ky Zot çka që i madh, qej tokat i ka këtë ngrosht. Qej tokat i ka ngrosht. Ose, e shohim Imam Buhariu për Abdullah ibn Mesudit, thot erdhi një dietar prej dietarëve të hebrejve të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam i tha: "O Muhammed, thot na e gjemi në librat e tona se Allahu subhanahu wa taala qejt ka minuar ditën e gjykimit me një gisht." Pastaj thot: "Wasaira al-khalaiq ala isba'." Edhe këtë krijesat ka minuar me një gisht. Pastaj thot: "Ana al-malik", edhe thot Allahu unë jam mbreti. Fadhahika an-nabiy sallallahu alaihi wasallam hatta badat nawajidhu. Thot dhe nis me kesh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kur niti këtë jaudian, çish pe kallzon që Allahu këtë krijesat i man gisht. Edhe tha nisi me kesh tasdiqan li qawli al-habr. Dash mi kallzu se çashtu është. Dash mi kallzu se çashtu është. Imagjino domthon sa i madh do të më kon Rabbul Alamini që krijesat krejt i mamë në gisht. Edhe na domthon në skena guxim, mi thon dikujt, jo se on haram që kjo punë. I jet hatri ose po folin, ose nëse s'un po i dyroj, ose më shlon pastaj me një mohabet kotun e s'un pe përballoj. Ku shoh ky, çka që i madh, që ti sunja thu jo, kur on haram, ai thu jo, Allah subhanahu wa taala që këtë krijesat i mamë në gisht. Amo ti është e keqe nëse të mungon kjo dije se sa i madh është Allah subhanahu wa taala. Ka syje është transmetuar për disa ethere, për Abdullah ibn Abbasit, për Abu Dharrit, kur ka treguar pejgamberi sallallahu alaihi wasallam sa krijesat mëdha janë qejt. Edhe krijesat e tjera që na ndoshta edhe kena vështirë me i përkap dhe me i perceptu. Ka ardhur një ether, thot mas samawati as-sab'u fi kaffi ar-rahmani illa ka khardalatin fi yadi ahadikum. Ka thonë qejt të shtatat në dorën e Allahut është sikur se një kokër në dorën e ju. Këtë qejt në dorën e plot fuqishmit Rabbul Alaminit është sikur se një kokër, një far në dorën e ju. Ose ka ardhur një transmetim tjetër, mal kursiju fil arsh illa ka halqati min hadidin ulqiyat bayna dhahray falati min al-ard wal kursiju mawdi'u al-qadamayn. Thot a dini thot cili është dallimi mes kursit edhe arshit të Allahut. Allah është përmi arsh, te bareke ve taala. Me po veni ku i vendos Allahu komt është kursia e tij. Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, a dini ç'është dallimi mes kursisë dhe arshit? Thot është sikur se thot
sikurse një hallkë e hekurit që e gjun shkretin. A më në vren ti një hallkë të hekurit në shkretin, sa shkretin e madhe? Çfarë është dallimi mes kursiit edhe arshit Allahut subhanahu wa taala? Ose edhe një thjeshtim tjetër për më afru. E shënon Abu Davudi që Albani thotë hadithi sahih për Jabir ibn Abdullah pe Amir sallallahu alaihi wasallam ka thonë: "Udhina li an uhaddith an malikin min malaikati Allah min hamalati al-arsh." Thot më është dhënë leje, thot Amir sallallahu alaihi wasallam, më është dhënë leje më kallzu juve veç për një melaçe, vetëm për një engjëj, vetëm për një melek prej melekëve që e mojnë arshin e Allahut. Më kallzu pak, çibe çaj melek më konën, veç për një melek për melekëve të Allahut po do më kallzu. Çish është ai? Thot inna ma bayna shahmati udhunihi ila atiqihi masiratu 700 am. Thot vetëm te pjesa e fundit e veshit deri te pjesa e shpatullës së atij engjulli, thot është udhtim 700 vjet. Është udhtim 700 vjet. Tamam, pse na u dashnë këto transmetime? Pse na dashnë këto hadithe? Se shpesh ti do më bëj devotshëm. Po s'mundesh më bë pa e ditë që ky Zot është shumë i madh. Se shpesh domthon mendjemallësia jote është shumë e madhe. Shpesh egoja jote është shumë e madhe. Shpesh respektimi jot për njerëzit është më tepër sa duhet. Shpesh respektimi punëdhënësit, respektimi rregullave ku gjendesh të punës, se kujtun shka ka kalu më shumë se sa me respektu këtë Rabbul Aleminin, te barek ve taala. E pastaj duhet me të kallzu thonë, ka dal se për më të shtu devotshmëria, që ti mos me menu 2 herë për farzat e Allahut, mos me menu 2 herë për haramat, veç kujtoj sa i madh është ky cilët po i bën mëkat. Për arsye kanë thonë dikush pediatarëve të hershëm, kanë thonë mos e këshir gjinojna është i madh, është i vogël. Këshira sa i madh është ai i cili po bën mëkatin. Që kjo domethënie. Që kjo domethënë për më bëj devot që më largu pi gjinave dush me menu sa i madh është Allah. Ju kisha lut, nëse për shembull vesh një javë, çdo ditë menoni çto hadithe, vesh një javë, jo më shumë. Vesh një javë, çdo ditë menoj, domethënë përshkrimin e çati melekut, përshkrimin e qiejve, përshkrimin e domethënë këtë krijesave që janë në gishtin e Allahut, përshkrimin e çasaj hallke që gjuhet në shkretin, përshkrimin e çasaj distance 700 vite me të vesh një pjesë e engjullit. Edhe me menu domethënë sa dosh me majt veten ti të mall më kon çka çi guximshëm. A mundesh më kon shumë i relaksuar gjinoa. A mundesh sikur ka vetë dikush dikam pi selef ka thonë a ka dikush më trim se ti? Ka thonë po, ka thonë kush, ka thonë joni që se kryeni farz edhe e zgjumi. Njëri më i guximsh kush o ky? Se kryeni farz edhe e zgjumi kjo, shumë njëri guximshëm. Ku ta menoje me kan punë. Urdhrat e kujt do t'i shkel. Apo a më kytot me menu madhështin e Allah te bareke ve taala, ndaj nëse këshymi të partet tonë të mirë. Për shembull, na kur flasim që janë kon devotshëm, qysh kanë kojt shumë, s'mundesh me kuptu ti çat lloj devotshmërie pa kuptu se dykon u ndërtu ajo, me një fardi u ndërtu. Për arsye kur e kanë vetë Omer, kur e kanë pa Omerin radhiyallahu në momentet e vdekjes, i ka thonë djalit vet, ka thonë, e ka marrë djalin e vet, ka thonë, "Çit më faqim për tokën, nashta Allah më fal. Kur tu më shohë që shtu në gjendje të poshtrum, nashta Allah më fal, mirë për mua nëse Allah s'm fal." Pse ka thonë Omeri kështu? S'ukon mirë? Çfarë më s'ukon mirë Omeri radhiyallahu. Se ka ditën vlerën e agjërimit të Ramazanit e vlerën e falës namazit. Jo, e ka ditë madhështinë e Allahut. E ka ditë madhështinë e Allahut. Që ky helm e ka bë më kon çaçi devotshëm. A dini se ka pas pi selefit, pi të pave të mirë, nuk kanë kshir kur drejtim qiellit. S'kan mujt me përballu me kshir drejtim qiellit. Sikur se transmetuar për Sufjanin Thaurin që kur është zhyt mendime tek kshir qiellin i ka rrot fikt. Ka thonë kjo krijesë çka që madhe. Po mbaron Allah te barekuta çish është. Ai i cili ka kriju domethënë këto krijesa ndërkaq na shumë të relaksum me i bë mëkat Allahut subhanahu wa taala. Madje dikush pi selefit e kanë pa dikët duke kajt si shpesh. Edhe i kanë thonë pse gjithë kjo e kajt me. Ka thonë, a dini se që ky i madh, i madhreshëm, që ky madhni plot, që ky lat madhni, na ka kërcënu me na shtin në xhehenem nëse i bëjmë gjinoa. Edhe çfarë thot me na pas kërcënu Allah, me na mshel me një dhom, ja kish vlejt me kajt. Sumbindesh, apo sigur për shembull, në disa raste njerëz që e kërcënon dikush dikë dhe i thot nëse për shembull fëmia nëse e bën çiket, nuk i më dal jashtë me loz, apo me lujt me fëmijë. Veç se e kime mshel me një dhomë, aje dit që është një lloj dënimi. Ka thonë, me na pas kërcënu Allah për gjinohe. Me na mshel me një dhomë, kish mi kajt. Po imagjino ka kërcënu që na mshel në xhehenem. Jo dikun ndryshe. Po me një dënim, do më thonën, të pa imagjinueshëm. Këtë që këtë nërleza i bënkajim e problem në disa fjalë. Thotë kështu. Wa kullama shahidta haqiqata ar-rububiyya wa haqiqata al-ubudiyya. Sa herë që ta shifsh se sa i madh është Allahu e sa rob je ti. Sa absolut është Allahu e sa relativ je ti. Sa i plot fuqishëm është Allahu e sa i vogël je ti. Thotë wa arafta Allah.
edhe një Allahun, wa arafta an-nafs, edhe një nefsin tënde, shes se kur si. Wa tabayyana laka anna ma ma'aka min al-bida'a la yasluhu lil-malik al-haq. Thot si ta njefsh Allahun, a di çka vjen rezultati? Harani keq fola, çka të mos harani. Thot si ta njefsh Allahun. Krejt fetarin shka e ki, thu, a i qohet be që kjo fetari Allahot be. Ketë namazin e agjerimit, thu, a i qohet be që kjo Allahot, po na kur gjobe s'kina bo. Na kur gjobe s'kina bo. Na e kina falë namazin, këtë shush njeme s'falët, po di marë se këtë namaz me bo me qitë në peshoje, ti ma mirë se one, ma mirë këtë edimi namazin jonë, sa i sinqert, sa është i qiltër, sa me koncentrim për Allahun, sa me madhnim për Allahun. Thot, kur ta njesh sa i madh është Allahu, veprat e tua dukun kur gjejq. Veprat e tua dukun kur gjejq. E kur dukun kur gjejq, çka ban? Ja nis me punu. Bën shi devotshëm. Ama ti pse s'bën shi devotshëm? S'bën shi devotshëm kohë që dokët që ty me sahabët je. Që ty pari me tabenët, apo tonë çfarë kohë jam, çfarë thonë jam, çfarë përkushtimi, çfarë sakrifice, kom pas një ofertë punës me haram, po e kom lënë edhe çato oferte për mendja 200 vjet, se domthon me mua s'ka. Jo, vëllai jam opta. Ty mos prom ti farzi ki pas mos me hin aty më punë. Farzi ki pas me refuzu çat ofertë haramit. Çka pe përmend? Si më thon dikush, unë i këshyri fëmijët e mi. Po ti obligim be ki mi këshyri fëmijët e tu. A e ki obligim? A e përmend dikush që ka obligim i këshyri fëmijët? Po ti edhe devotshëm e ki obligim. Edhe ofertën e haramit e ki obligim me refuzu. A më kur e përmend njëri si shumë? E përmend si shumë kur i do këtë që ka po shumë. A se përmend kur thotë kur gjos kom bone. Mos më të kom kry, do të thonë një obligim. Shembulli i dytë në vëllezër, qysh nëpërmjet dijes vjen deri te devotshmëria. E para ke e një Allahun madhështinë e tij, çtohet devotshmëria, çtohet përkushtimi, largohesh pi gjunave, edhe forcohesh domethënë në farzën fetari. Shembulli i dytë është dija për llogaridhënien dhe ditën e gjykimit. Mund vjen keq, shumë pak fetar din për këtë temë. Mi thonë, a ki mundësi me fol një gjysore për ditën e gjykimit? Shka ndodhë a ditë? A di se nga këtë jetin atu bogati për qatë ditë? Shka dimi na për qatë ditë? Shka dimi për qatë ditë? Ave që dimi si musliman du të me besu që ka rinjallë, ka jetë pas dekis edhe ka me dolë për Allah subhanahu taala. Pi përmeni disa. E para, ka mizan, ka peshoje. Mirë po, që kjo peshoje në vëllezër? E ka një domethënie. Cila është e domethënia? Është që gjithçka ka mu vënë peshoje. A bella që aty ku e kim shel syni me qallëm, edhe që e ka me qitë peshoje. Po edhe një busqesh që ja ki bo dikujt të dash mi andrejt disponimin, edhe që ajo ka mu konë në peshoje. Gjithë shka ka mu konë. Thotë Allah subhana, o in kana mithqala habbati min khardalin atayna biha. O edhe një kokër mu konë kina me pru. Një kokër e mirë, një kokër e keq që ketë kina me pru. A mjafton me shika? Thotë Allah subhana. Fa me ya'mal mithqala dharratin khayran yara. Kush e ka bo një hajr edhe sa një grimc ka me po. O me ya'mal mithqala dharratin sharran yara, edhe kush e bën edhe një grimc sharr ka me pa. E para po thot Allah, kena me qitë në peshoje me mat. A dyta disha po thot, ki me pa. A disha ka thon dietar. Kimi pa veprat e tua të këqija edhe nëse ti ka fal Allah. Edhe mi ti fal, ajeti thot kimi pa. Kur ti shifsh, mundesh më trishtu. Po, të ka thënë Allah, ti kom fal. A më kimi pa. E tash imagjino për shembull, e keni gjys ore, e keni orë të lirë. Vend që me menue, qysh me ba diçka me pas e vapën ditën e gjykimit, na liro mund gjunaj, tu e menu që domethënë me që jemi dykun të do farz, të do veprat mira, kur gjoso kjo. Domethënë sa gjunaj tjera mumi mi bëj, si na ti bë kjo kur gjoso. Jo, ti vesh me ne. Po më mirë mos pi pa ditën e gjykimit. Çelë me mi fal Allah, më mirë mos pi pa. Për shembull, sa gjunajin ose sa gabimin mesin e njerëzve ekip, për shembull, inshallah se ka marr vesh. Se kur e respekton dikan edhe do shumë, s'ki çaf me ta po gabimin, apo? Inshallah s'ka marr vesh. Baki i kira pishman, ki fol për dikan, i kira pishman. Edhe ndoshta tash të respektuhet, inshallah s'merr vesh. Inshallah s'ka një që kom thonë çështën. Te Allah s'ka çështën, se Allah e ka pa. Ama Allah po thotë jo vetëm kaq, në ditën e gjykimit kimë pa edhe ti. Ti kimi pa gjunat e tua. A e ron kjo? E ron është. Edhe më tu peshu gjithçka, edhe do më me pa gjithçka. Ose në diçka tjetër. Thotë Allah subhanahu. Faman thaqulat mawazinuhu fa ulaika humul muflihun. Kush sevapet i peshojnë më shumë se mëkatet, çata shpëtojnë. Do më thonë, i ki 51% sevape, hinë xhenet. 49 mëkate, nuk hinë xhenem. Me bo mu kon 51, 49 kontra, 51 mëkate, 49 sevape, si pas të ajeti, përfëndon xhenem. Si pas të ajeti, përfëndon. Qibia, i ki basot 100 sevape, ama 200 gjenohet. 100 sevape, 200 gjenohet, këtu kanë mu majtë në peshojnë ditë në gjykimit. Në çdo gjuna të aranon. Veni mundësi me bo më ka të thonë, pse pera në i vetës këtë pjesën tjetër.
Pse më ranu vetës? Imagjino nesër me tar Allah mos na sprovoft, për pak sevape mos më ujmë në xhenet. Për pak sevape mos më ujmë të fitu xhenetin Allah subhanahu wa taala. Edhe tash kur ta merresh çeket, a e menon të thjesht me hub një shans sevapit? Edhe e menon të lehtë një ramje në gjuna? Që i bie peshoja, pastaj parja e mëkatit dhe shfaqja, pastaj domethënën kjo pjesa domethënën apo ranon apo nuk po ranon. Thot Allah subhanahu waqifuhum innahum mas'ulun, nani se kena më marrë pyetje. Ngoni që këtë hadith, që dy hadithe, për çka ka më na marrë Allah në pyetje. E shënojmë Imam Tirmidhiu që Albani thotë që hadithi është sahih prej Abu Hurairës, pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka thonë: "Inna awwala ma yus'alu anhu yawm al-qiyamati al-'abdu min an-na'im ay yuqala lahu alam nusahhi laka jismak alam nusihha laka jismak wa nurwiyaka min al-ma' al-barid." Prej të mirave që t'i ka dhënë Allahu në këtë dynjë, për të cilat në fillim ka më të marrë pyetje. Ka më të marrë llogari për të mirat, dy pyetje janë. As ta kam dhënë shnetin e trupit, edhe as të kam dhënë ujë me pi. Në çdo dyja ki përgjigje. Pse të pyet Allahu çështu? Allahu e di që të ka dhënë shnet. E di Allahu që ta ka dhënë ujin e ftoftë. Pse Allahu të vetë ditën e gjykimit, sikur do të thonë, sa ki pas takvallëk për çdo të mira sa të komonë. Sa e koni devotshëm për çdo të mira. Imagjino vetë çdo dyja. Domthon sot u përmend këto fëmijë, sot u përmend shtëpia, sot u përmend rahatia, sot u përmend siguria, sot u përmend domethënën siguria e përgjithshme, jetojmë në një vend që është i qetë. Këto këtu nuk kanë të përmend. Po përmend vetë çdo dyja, Allah ka me të vet. A nuk ta ka dhënë shnetin e trupit, edhe dyta, a nuk ta ka dhënë ujin e ftoftë? Ka një transmetim tjetër që shojmë në Tirmidhiu, Sharbani thotë hadith është hasan prej Zubairit radhiyallahu anhu, thotë lamma nazalat thumma la tusaluna yawma idhin 'anil na'im. Kur ka zbrit ky ajet, që thotë Allahu, keni mu vet për të mirat që ju kam dhënë? Keni mu vet? I ka thonë Zubairi Rasulullahit sallallahu alaihi wasallam, "Kulna ya Rasulullah, fa ayu an-na'imi nus'al anhu." Ya Rasulullah, po për cilat mira kena mu vet? Ju dini sahabët çka kanë hek Mekë? Çfarë vujtje kanë Mekë? Thot, "Wa inma huma al-aswadan at-tamr wal-ma." Këç çka kena? Pit mirave kësaj dynjaje është hurma dhe ujë. Kur çka çetës kena? Ajeti ka zbrit, keni mu pyet për të mirat që i keni. Zubair thot, "Ja Rasulullah, për shkak kena mu vet." Ka një tasmin tjetër, ka thonë, "Ja Rasulullah, na ditë e natë, në pasigurinë, luftë, parahati, pa ngopt, për shkak kena mu vet." Ka thonë pas se pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, "Amma innahu sayakun." Pa dyshim që keni më marrë llogari. Pa dyshim që ata sahabët që kanë duru, që ata sahabët që me javë s'kan hongër, që aty nuk ka zbrit ajeti, kena më marrë ju në llogari për të mirat. Imagjino domethënë, ku i kiti sot mirat, edhe sa ki takvallëk në proporcion me çto të mirat që të ka dhënë Allahu subhanahu wa taala. Kështu që a mundet njëri në përditshmërinë e vet, më kon shumë i relaksuar, me shkel në devotshmëri, nëse i ka çto dy dije. Dijen për madhështinë e Allahut, edhe dijen për llogaridhënien edhe për ditën e gjykimit. Çi i bie? Sa më shumë çështë në dijen, çto devotshmëria, me lenë Allahu subhanahu wa taala, thot Allahu azza wa jall, thot wa qala alladhina utul ilma waylakum thawabu Allahi khairun liman amana wa amila salihan wa la yulqaha illa as-sabirun. Ka thonë njerëz të dëshëm. Allahu paramendon pi përmend fjalët e njerëzve të dëshëm pi në Kur'an. Ka thonë njerëz të dëshëm kur i kanë pa njerëz të udhon mas dynjas, të dallashit, ka thonë njerëz të dëshëm, moni pse sevapi Allahut është më i mirë se sa çdo të dynjës. A më shafë përfundon ajetin fund. Thot mirë, po s'mundën me ardh çdo vetë se kush ban sabër. Që i bie u dash ka me pas edhe elëm, edhe me pas sabër për me mujt me pasën vëzhgimin edhe vëmendjen edhe syt ka ahireti edhe mugati për më kon më i devotshëm drejt Allahu subhanahu wa taala. Përfundon vëllazër, thot Ibn Qayyim rahimullah, "El-ilmu wal-amalu tawaman, ummuhuma ulu al-himma." Thot dija edhe devotshmëria janë bineç. Dija edhe devotshmëria e vepra janë bineç. Nona e çdo dy bineçve është ambicia e madhe. Cila është ambicia e neve? A me fitu xhenetin. A me fitu xhenetin. Për me mujt të fitu xhenetin, dush mi bë punë të xhenetit. Për mi bë punë të xhenetit, duhet mi ditë se do të janë ato punë të xhenetit. E për me mujt mi bë ç'i çdo, duhet me ditë ç'i çdo të mi bë. Kështu që këtë ky rrugtim lidhen ndërmjet e ilmit edhe ndërmjet domethënën veprës. Elos Allahu subhanahu wa taala me na mësoj gjithëve xhenetin e tij, me na bë përkushtimin sinqert deri sa ta fitojmë razinë e tij, edhe me na shtu dijen e dobishme e cila dije na bën dobi në dynjë në ahiret. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyina Muhammad.